Të dashur dëgjues, po vazhdojmë me leximin e librit Shenjë Zefi i drejti i shtuar në familje nga autori Don Dritan Doci. Po vazhdojmë sot me pjesën e 4 të këtij libri. E këtu vim të një tipar shumë i rëndësishëm në personalitetin e Shenjë Zefit dhe në jetën e tij, që shpjegon se si ai zgjodhi të besonte asaj ëndre, edhe pse ajo kishte shumë gjëra të paqarta në vetvete. E para gjë, por jo më e rëndësishmja, është se ajo ëndër nuk e mësonte të bënte një gjë të keqe, por një gjë të mirë. Absolutisht në përputhje me dashurinë që kërkon hyji. Kështu mendonte edhe Siracidi që e cituam pak më sipër. Nëse i tejet larti nuk i dërgon si zëdhënës, as pak më zvraveshin për to. Që do të thot, mirë se të vinë ato ëndra që na nxisin të besojmë. Përndryshe, kur bien ndesh me to, nuk janë gjë që duhet marë parasysh as pak. Për shembull, kur shohim në ëndër një të vdekur dhe kujtohemi se duhet të lutemi për të, apo të kërkojmë të kremtohet ndonjë mesh për të, mirë se të vinë ëndrat e tilla që na kujtojnë të bëjmë një gjë e cila në fakt ishte dashur të na shkonte ndërmend edhe pa e parë atë ëndër. Pastaj Jozefi kishte edhe një argument tjetër shumë të fuqishëm për ballë ndërgjegjes së vet. Ishte Maria. Jozefi kishte filluar ta njihte Marin dhe tashmë ishte në kontakt me pastërtinë e shpirtit të saj. Kisha e ka shpallur solemnisht dogmen se Maria është zënë pa mëkat të rrjedhshëm. Hirë ky që në atë vajz ka ruajtur në saje të meritave të para-para të Krishtit, familiaritetin filestar me hyjin, atë që kishin Adami dhe Eva para se të mëkatonin. Fal ati familiariteti, Maria ishte vërtet si e shtëpis me gjërat e hyjit dhe Jozefit nuk duhet i ketë shpëtuar ky detaj ka që i fuqishëm. Maria, pa tjetër nuk i vinte të re në vetvete këto gjëra, por me një pastërti të pashoqe, ajo jeton të shumë natyrshëm në pastërti, në lutje, në dashuri e në zemërgjërsi. Ruajtja nga mëkati i origjinës e kishte bërë atë gati si të tejdukshme për ballë hyjit të kristalt. Jozefit pra duhet i ketë kushtuar betejë të mërzitshme të madhe në shpirt ideja se Maria mund të tradhtonte, sepse shihej lehtë familiariteti i madh që ajo kishte me gjërat hyjnore. Pastaj, fal kësaj sigurie që i jepte shpirti i pastër e i thjesht i Maris, patjetër duhet i ketë vetëtuar në mendje edhe kjo pyetje. Po sikur të ishte vërtet ajo që Maria duhet i ketë thënë në lidhje me origjinën e mbinatyrshme të asaj shtatzanie, përse duhet të përjashtonte krejtësisht si mundësi, aq më tepër në Marin. Njëri prej etërve të mëdhenj të kishës, Origjeni, arrin madje ta shpjegoj vetëm kështu ngurrimin e Jozefit për të martuar me Marin. Origjeni thoshte se Jozefi ishte i bindur se Maria po thoshte të vërtetën dhe prandaj e shihte veten si të padenjë për t'ju afruar një misteri të tillë aq të madh. Janë arsyetime ndoshta të nxituara, por duke e ditur se Origjeni i shkruan të këto rreshta në fillimet e shekullit të tretë, na bëjnë të shohim praninë e një tradite në kishën e shekujve të parë, e kjo traditë ishte e bindur për ndikimin e madh që kishte mbi Jozefin pastërtia e Maris, pafajësia e saj, dashuria e saj e sinqert për të dhe feja e saj e gjallë në hyjin, me cilin jetonte si askush tjetër një familiaritet të natyrshëm në jetën e përditshme. Kështu pra, argumenti më i fuqishëm i Jozefit nuk ishte ëndra, por zhgëndra. Argumentet më të fuqishme për Jozefin ishin dy, shkrimi i shenjtë
që Izraeli t'i mëson të gjithnjë dashurin dhe Maria, e cila veç dashuri e pastërti dhuronte në jetë. Prandaj, Papa Francesku, me stilin e ti shumë simpatik dhe të thellë, e ka përshkruar Shën Jozefin si njeriu i ëndrave me këmbë për tokë. I mediton të ëndrat, por i lexon të ato vetëm në ndritën e shenjave që hyi kishte vënë për para në zgjëndër. E sa prikse dhe ëmbël është edhe për ne të mendojmë se përballë ngurrimeve në jetë, për t'ju hapur planeve të Zotit, ndihmesa më e fuqishme për ta mposhtur këtë ngurrim janë shkrimi i shenjtë dhe afërsia e dashuria me Zojin e bekuar në jetën tonë. Por edhe pse kishte këto argumente kaq bindëse, Jozefit gjithsesi i është kërkuar virtyti teologal i fesë. Edhe Jozefit afërsia fizike me Jezusin i ka kërkuar fejnë në gjallë, si që a kishte kërkuar të gjitha tyre njerëzve që e kanë takuar Jezusin para misterit pashkor. Jezusin e kanë takuar shumë njerëz që kanë besuar në të se është biri hyjit, por e kanë takuar edhe të tjerë që këtë të vërtet nuk e kanë pranuar dhe prandaj e vu në kryq. Edhe për të krishterët e gjitha breznive që do të vinin, përfshi pra edhe ne, pikrisht feja u kërkohet nëse duan të hyjnë në shëlbimin që ka sjell Jezusi. Feja, Jozefin, e bëri të ishte pjesë e kishës së Krishtit qysh në ato qaste. Këtu, Jozefi hyri vërtet ndër bijtë e Abrahamit, të cilët Shën Pali në letrën drejtuar Romakëve, e cilëson si ati në fe i të gjithë besimtarve. Libri i Zanafilës thot se hyi i premtoi Abrahamit një pasardhësi të pafundme. Shikoi e qiellin dhe numroi yjet po munde. Të tillë do të jenë trashëgimtarët e tu. Dhe me njëherë komenton se Abrahami i besoi Zotit dhe i u çmua për drejtësi. Në fe, Abrahami, patriarku i parë, i ishte hapur historisë së shëlbimit, që hyje po realizonte në botë, e në fe, Jozefi, patriarku i fundit, bëri të njëjtën gjë, tani që historia shëlbimit kishte arritur fazën e saj kulmore në birin e hyjit të bërë njeri. Por Jozefi i përngjan edhe në një pikë tjetër shumë të bukur e të rëndësishme Abrahamit. Kur hyji kërkonte Abrahamit ndonjë mision, Biblia tregon se Abrahami thjesht vepronte, pa komente, pa pyetje, pa kursime. I mjaftonte të dinte se ajo ishte vullnesa e Zotit dhe menjëherë vepronte. Kur hyi i kishte kërkuar të nisej drejt një toke të panjohur, Abrahami pa thën asnjë fjalë, ashtu kishte bërë. Po ashtu edhe kur hyi i kërkoi flijimin e të birit, ai nuk bëri kur far komenti e kur far pyetjeje, por thjeshtu nis drejt vendit të flijimit. U desh vetëm ndërhyrja hyjit për ta penguar ta vriste të birin që aq shumë e donte, se nuk e kishte ndërmend të ndalej. Po ashtu pra edhe Shën Jozefi, kur e kuptonte se hyji po i kërkonte diçka të caktuar. Asaj nuk bënte komente, nuk nguronte, nuk thoshte asnjë fjalë, por thjesht vepronte. Jozefi, si u zgjua nga gjumi, bëri sikurse i urdhëroi engjëlli i Zotit, e mori në shtëpi të fejuarën e vet. Kështu do të bënte Jozefi edhe kur hyi kërkoi të nisej për në Egjipt, që të shpëtonte Jezusin nga Herodi. E këtu na duhet të vëmë me dohemos re se shpirti i shenjtë i ka frymzuar ungjilltarët që të mos e citojnë asnjë fjalë të Jozefit. Patjetër që Jozefi ishte në gjendje të fliste dhe patjetër duhet të ketë folur, por qëllimi i ungjilltarëve është që ta vënë këtë njeri të drejtë e të përshpirtshëm në sintoni me Abrahamin, i cili nuk i komenton të planet e Zotit, por vetëm i zbaton të ato.
sa mësim të mirë na jep të gjithve në Shën Jozefin, kur nuk flet, por bën atë që i kërkon Zoti, ndërkohë që ne shumë shpesh priremi të flasim shumë e të bëjmë pak, e shpesh as pak, atë që thot Zoti. Heshtja e Jozefit ka një elokuencë të madhe, një gojtari të jetë fuqishme dhe efikase. Thoshte Shën Antoni i Padovës, kush është i mbushur me shpirtin shenjt, flet gjuhë të ndryshme. Gjuhet e ndryshme janë dëshmi të ndryshme për Krishtin. Kështu ne u flasim të tjerve për përvujtrin, për varfrin, për durimin dhe dëgjesën, kur ti tregojmë të pranishmeve në vetën tonë. Predikimi është frytëdhënës dhe ka një gojtari të vetën kur flasin veprat. Për fat të keq, ne jemi të pasur me fjalë, pa vepra dhe kështu jemi të nëmër nga Zoti, sepse ai e nëmi fikun atë cilin nuk gjeti fryte, por vetëm gjethe. Është e kotë që të mburet me njohjen e ligjit, ai që me vepra e shkatron mësimin e ligjit. Papa Benedikti 16 shkruante edhe këto fjalë në lidhje me heshtjen e Shën Jozefit. Ta lejojmë veten të joshemi nga heshtja Jozefit. Kemi shumë nevojë në një botë shpesh shumë të zhurmshme, e cila nuk mundson mbledhjen e vetvete dhe dëgjimin e zërit të Zotit. E vlera e heshtjes, gjithnjë ka rezultuar e madhe në njeriun, ndërkohë që fuqia e zhurmës shumë shpesh ka rezultuar fatale për të. Kemi të gjithë nevojë edhe për jetë aktive, për veprim e për kontakte njerëzore, por është e mundur që në gjithë këtë të ruajmë edhe aftësinë që të rrim në heshtje. Ta duam heshtjen e të mos ikim prej saj si përballë ndonjë egërsire që na frikson. Po ta mendosh ata njerëz që zakonisht nuk din ta duan heshtjen dhe vetmin, nuk din as ti duan të tjerët apo të shërbejnë atyre, sepse kanë prirjen që ti përdorin ata për të mbushur boshllëkun e tyre shpirtëror dhe papjekuritë e tyre afektive. Thoshte Shën Bernardi i Chiaravalles, ke për të gjetur më shumë gjëra tek pyjet se sa tek librat. Pemet dhe shkëmbind kanë për të mësuar gjëra të cilat asnjë mësues nuk është në gjendje që t'i mësoj. E Shën Bernardi ishte një njeri që gjithnjë ishte në udhtime në për Europë, i kërkuar nga papën nga mbretër, nga murgjër e nga laik të shumët. Por si murg që ishte, dinte t'i kushton të kohë edhe meditimit, heshtjes totale, kontaktit me shpirtin shenjt dhe me natyrën e gjallë. Kjo ja përtrinte mendjen dhe zemrën. Një poezi indiane thot, ulu në skajet e agimit, për ty do të ngrihe djeli. Ulu në skajet e natës, për ty do të dzidzilojnë yjet. Ulu në skajet e heshtjes, yji do të të flas. Në qetësinë e zemrës mund të takojmë hyjin. Jo, nuk do të thotë se nuk kemi nevojë për takime njerëzore, për veprimtari dhe jetë aktive, por të gjitha këto marri një nuancë tjetër kur jetohet me aftësinë e përditshme për të zhytur her pas here në prehrin e heshtjes e të meditimit për ball hyjit. Më pëlqen shumë edhe një dëshmi shumë e dashur mbi Shën John Boscon, i cili gjithashtu ishte të jetë aktiv në veprimtarinë e madhe që ndërmori në dobi të shumë e shumë të rinve. E pra, pikrisht për të, ka dhënë këtë dëshmi një prift nga Lombardia, që shkoj të takonte në vitin 1883 në oratorin e ti në Torino. Thoshte, kishte njerëz që shkonin e vinin nga çdo anë, dikush me një vështirësi e dikush me një tjetër, e ai në këmbë, si të bëhej fjalë për diçka, që do zgjaste pak qaste, dëgjonte gjithçka, kapte gjithçka dhe i përgjigje gjithçkaje. Njeri i kujdesshëm për gjithçka që ndodhte për rreth tij dhe që në të njëjtën kohë, duke se nuk e vriste mendjen për asgjë,
sikur mendja e tij të ishte diku tjetër. Dhe vërtet ashtu ishte, ai ishte diku tjetër, ishte me hyjin. Dhe kishte fjalën e sakt për të gjithë aq sa të ngjallte habi. Kjo është jeta shenjtrisë e lutjes së vazhdueshme që Don Bosco e bënte mes shqetësimeve të vazhdueshme e të ashpra. Ky prift lëmbard më vonë do të njihej nga gjithë bota si Papa Piu i 11 dhe do të ishte pikrisht ai që do të shpalte shenjt Don Boscon, mikun e të rinjve të gjithë botës. Edhe në mesin e 1000 veprimtarive pra, mund të ruhet qetësia brendshme e shpirtit, nëse nuk kemi frikë ta ushqejmë atë her pas here me çaste heshtjeje, meditimi, lutjeje dhe falënderimi. Jozefi na i mëson më së miri të gjitha këto, na mëson të mos kemi frikë. Heshtja dhe vetmia përballë hyjit aq më tepër, kur e dim se jemi të krijuar në përngjasimin e hyjit, që do të thotë se vetëm në të mund të gjejmë realisht edhe veten. Kjo vlen edhe kur ndihemi të padenjë e mëkatar, sepse edhe aty mësojmë të shohim veten me sytë e dashur të hyjit. Nga kjo afërsi e brendshme me hyjin, larg komenteve, pyetjeve apo protestave të shumta, Jozefi diti përgjigjet me njëherë planeve hyjnore, sepse e dinte se nga hyji nuk i vjen asnjë e keqe natyrës njerëzore. Jozefi me siguri buzqesh nga parajsa duke e ditur se mbi këtë heshtje të tijen janë shkruar e thënë shumë fjalë, ndërkohë që ai nuk ka thënë as edhe një fjalë për ballë vullnesës së hyjit, por vetëm e ka zbatuar atë me dashuri. Do të jetë duke buzqeshur me mirësinë që e karakterizon edhe përballë këtyre rreshtave që po përpiqen të flasin mbi heshtjen, ndërkohë që ai e di mirë se nuk imitohet edhe aq sa duhet në këtë pikë. Lutemi që ndërmjetësia e tij dashamire prej së larti të mund të na ndihmojë të gjithëve që të flasim më pak e të bëjmë më shumë në jetën tonë me Zotin. Jozefi më në fond pra vendosi i bindur që ta marrë Marinë në shtëpinë e vetë. E shën Mateu ngjëlltare ka për zemër të theksoj edhe një detaj tjetër, mbi të cilin tradita dhe teologjia e krishterë do të ndalen gjatë dhe do të ketë edhe qasje të ndryshme rreth kësaj zgjedhjeje. Jozefi e mori në shtëpi të fejuarën e vetë. E pa pasur marrëdhënie martesore me të, ajo lindi djalin të cilit janë gjeti emrin Jezus. Martesa Jozefit me Marin ishte e një natyre shumë të veçantë, edhe pse vazhdonte të ishte një martesë në kuptimin e plot të fjalës. Nga shumë teolog, duke filluar qysh me të krishterët e parë, është pohuar se Maria ka zgjedhur t'i kushtohej Zotit përgjithnjë edhe fizikisht. Martesa Jozefit me Marin ishte një natyre shumë të veçantë, edhe pse vazhdonte të ishte një martesë në kuptimin e plot të fjalës. Nga shumë teolog, duke filluar qysh me të krishterët e parë, është pohuar se Maria ka zgjedhur t'i kushtohej Zotit përgjithnjë edhe fizikisht. Më 21 nëntor, kisha përkujton liturgjikisht kushtimin e Marisë në tempull. Bëhet fjalë për një përkujtim që ka për bazë një traditë të kishës që beson se Maria, kur ishte ende shumë e vogël, që dërguar në tempull të Jeruzalemit nga prindrit e saj dhe që lën aty për t'ia kushtuar Zotit. Kjo ishte shumë e mundur, sepse për rreth tempullit kishte aso kohe shtëpi ku banonin disa gra, përgjithsisht të veja që zgjidhnin të mos martoheshin më, që ja kushtonin jetën e tyre lutjes dhe shërbesave të shumta që kishte nevoj mirëmbajtja e tempullit. Në ungjill përmendet për shembull Ana profetesh që i takoi Marin dhe Jozefin kur e quan Jezusin foshnje për ta kushtuar në tempull. Lexojmë tek Luka ungjëlltar kapitulli 2. Pra, Maria duhet të ketë jetuar për një kohë të gjatë në këtë mjedis, derisa kishte mbushur moshën e martesës, që aso kohe në ato zona
fillon të rreth moshës së 14 vjeçare. Ka shumë mundësi që Maria gjatë kësaj kohe të ketë bërë edhe kushtin se do të mbetej gjithë një virgjër për t'ia kushtuar kredve të veten, trup e shpirt, vetëm hyjit. Në fakt, nuk ishte normale të bëheshin kushtet e tila, sepse nuk njihej ende zgjedhja për një jetë virgjërie, sidomos për vajzat. Ka që vërtet është kjo sa që Maria duhet të ketë qëndruar në tempull vetëm për disa vite, sepse kur kryengjëlli Gabrieli u shfaq për ta lajmëruar se do të bëhej nëna e birit të hyjt, ajo gjendej tashmë në Nazaret dhe ishte fejuar me Jozefin. E përballë një lajmi të till, Maria pyeti: "Si do të mund të ngjaj kjo ndërsa unë jam virgjër?" Në greqishtën e vjetër, në të cilën janë shkruar të gjitha tekstet e beslidhjes së re, fjalët e Marisë janë saksisht kështu: "Si mund të ngjaj kjo, ndërsa unë nuk njoh burr?" E pra ungjëlltari jo pa dashje kishte thënë qartë se Maria ishte fejuar me një njeri që quhej Jozef. Kjo do të thotë se fjalët e Marisë "nuk njoh burr" nuk ishin të bënin me faktin se ajo nuk donte të martohej, por se edhe gjatë martesës kishte vendosur të qëndronte e virgjër, kështu që e tham duhet ta kishte bërë prej kohësh. Të dashur dëgjues, ishi duke ndjekur leximin e librit Shën Jozefi i drejti shtuar në familje nga autori Dondrit Andoci. Lexuam për ju sot pjesën e 4 të këtij libri. Ne ju falenderojmë për vëmendjen dhe kudo qofshi, hiri Zoti qoftë me ju.